Kaptina e gjihadit dhe kufrit është e fundit e cita mësot në fej. Sparem sot imani, daveti, ajo kjo e në fund mëson ato. Që dhëtë kemi kujdes të madh në etikën e zhvidhimit të mësimeve fetare, si o gjallare, si gjematli, të dim se qëfar kërkojmë pre gjematlive, dhe qëfar ju servojmë gjematlive, dhe të din gjematliu qëfar të kërkon. Repaseri mahnitemi dhe mbetemi të shtangum kër njëri i cili ende gustin zdin të amërë si duhet, pyt për mesele të kufrit, pyt për mesele të qelit, pyt për mesele cila ka të bëje me fundin e detit, a ka me të kja halo pala në bitok. Apo pyt për mesele të cilët kanë të bëjnë me nxjerrjen njerëzve prej fes, pyt me mesele të cilët kanë të bëjnë me gjihadin, me antë, me këtë. Gjitha kanë regula dhe parime në fe, kohën dhe momentin dhe regula si kur mësohën ata. Valoj, na kemi mësu para o gjallarëve, para ulemave, kemi marë këtë fej prej shkollave, për njerëzve të cëtë, kanë dhënë jetën për këtë fej, për këtë din. Nuk kemi po shembuj dhe raste nga ata, që me fillun nga meselet e kufrit dhe gjihadet, dhe meselet dhe të cëtë janë dhe të cëtë pak më vonë që mësohën. Por sparjer që me kanë mësu, është kaptina e pastërtis, kaptina e imanit, kaptinën e imanit, po flasën e metodologi e promovimit të fes dhe ilmit të drejtet mirëfilt, e pasen nga fundi të mësen meserit të cëtë kanë të bëjnë të me zbritjen e dispozitave në praktikë, si që është gjykimi mes njerëzve, qështë edhe të cila është el kada, e cila ka të bëjnë me gjykim. Qështë e fundit që mësohet kur ti më të pjekësht në fe. Para mendoj, na të cilët e kemi marë rrugën e gjallëkit prej fëmëris. Henës fakultet kemi mri, dhe henës dikur, mi mësu disa mesele. Qëfar ndodhë për një ri, cilë një muj, dy muj, tre muj, pes muj, gjash muj, fillon mu falë, edhe nuk mbetet për ta, musliman i mirë në biket tokë. Nuk mbetet në bile erë pasera asë musliman, e gjithë familja e ti që në kanë shëndru në obesimtar për një mazdarke. Prej kajt ki guzim, prej kajt kjo ignorancë nuk muj me kuptu. Që definitivisht është të pasoj ignorancës,